O Zoti, nuk kam dalë sot në botë edhe maj prova gjithanej, nuk e la vetin mu viktimizu, me gjithë se jam shumë i vram edhe flas me zor. E thonë drejtën, trupi më dridhet për momentin që jam të folë. Ju si vazhdoni me këto ku janë lekë të kusion të 400 e 500, duro se po ju tregoj. Se për atë jam këtu. Në radhë të parë, unë kam qenë në Belgjikë, në gjumë. Ka qenë ora 6 e mas ditës, ku më ka thirrë një njeri, edhe do ta hedh që minutin e parë kur unë kam hy në këtë GoFund. Kush më ka kontaktu, i kam me shkrime, shyqyr Zotit, asnjë gja nuk është fshi. Ka kontaktu njëri, më kanë kontaktu shumë njerëz, aman, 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 qo, unë i kam thanë nuk mundem me hy se taman, taman kisha dali natë për para, gjithë natën dhe isha i lodhun, hangover i thojmë. Aman se është minutat funit jetës, aman dërman, ka shkru, ka është një, i kam këtu, do t'i postoj, pastaj mas live-it tem të gjitha, me post. Edhe jam qu, kam qenë në Bruxelles, në punë të mija, në hallet mija. Jam qu, kam hy me tanë shpirt, mas që më kanë thonë edhe familjarët mi. Hyj në aman një moje se gjynaf. Unë nuk kam as i dhoj lidhjet këtë botë me atë GoFund. As se kam hapun, as si kam njoft të njerëz. Deshi Zoti ma bani rrugën me i njoft. Kush janë? Sot, unë s'di kush janë, as si kam njoft kur, as inshallah Zot nuk njoft ma kështu njerëz sa t'jem gjallë. Kam hy me shpirt me nimu ditën e parë me cashin, me krejt të njerëzit që kena ba, sa kena ba 30-40 mijë dollar. Kena hy ditën e dytë me inskenime, me skenat Alex Vish, se të Semi Palaços. Unë kam hy me shpirt, me munu me nimu me ja ba GoFundin se thoshin ka pak dit jetët, kurse këta ishin duke ba inskenimet e tyne si e si me ule elin poshtë, çunat e burgut, e çunat e atjehit e këtuhit, sikur po si e si ta hedhim këtë poshtë, unë rrisha rahat, nuk bësha za, se unë emisioni jem ishte të plotësote GoFundi dhe të pshtote e vajza. Edhe durova të i hangër lam të mi fort. E lash me kalu, u plotësu, u gëzum, shyqyr. Të nesmen dolen herojt e popullit shqiptar në për televizora, në për tana mediat shqiptare, duke u ba heroj me lek që këto i kishin ba për vete. Ky GoFund është kanë i inskenum shumë bukur, shumë bukur, shumë, shumë, shumë bukur, si unë kurrë s'do ta kisha menu, kurrë nuk do ta kisha menu se është ai dhoj inskenimi nga këto grupe degenerum, duke i marrë me rrallë me Alex, me Sam, me këto hajduta që kanë vjellë gjithë kohën, edhe këtë pjesë e kanë ba një inskenim më të bukur se unë nuk disha me fut me ma lan mu topin të dora. Tashi, GoFundi u ba, GoFundi u ba në emër të Suada Mollës, Suada Mollaj, shkoni te GoFundi, shifeni, e keni në fund të GoFundit emrin e saj. Suada Molla është motra e Pranverës. Suada me shoqërinë e vet e din ato se çfarë planesh pas kanë pas. Tashi unë po ju tregoj ju se çka ka ndodhur. Puna erdhi se këto demek nuk po u merrshin lekt e spitalit në Dubai, në Arabi. Ndërkohë unë ju thash, qoftë se Arabia nuk ja u merr, i kam me prova, me mesazhe, me të gjitha. Në qoftë se më falni së. Si po thosha, unë i thash që qoftë se Arabia nuk jo merr lekët e GoFundit, nuk është problem, se lek mund t'i kalosh një bank, edhe t'ja kalosh spitalit me bank. Por, kjo nuk bante, sepse lekt ishin bajnë skenimi i tyne zotërive, gjithë bashkë, për t'i përfitu për vete. Edhe me letra të vjetra të spitaleve të Arabisë, vendosin, thojnë do vim në Amerikë, të shnoshemi në Amerikë. Edhe unë ja hapa dyert e shtëpisë, dyert e familjes teme. Bana nuk e di as unë se çka kam ba për këto njerëz, as unë nuk e di. Vivo, close this door, please. Because I'm in the phone. Nuk e di as unë se sa kam ba për këto njerëz, se kam arrit në do pika që as për vete nuk mund ta kisha ba që kam ba për ta. Kam arrit me qu në spitalin më të mirë ku është në New York. I kam prit, i kam qit, i kam majt. I kam majt në shtëpi teme. Dy motrat me fëmijë të vogël, me nanën e vet. Edhe pas ka qenë e gjitha skemë. Pas ka qenë e gjitha skemë. Nga fillimi deri në fund. Nuk di. Nuk di se ç, nuk di se nuk di se çfarë emrit me i vu. Kam letra, kam nga spitali. I kam gjithë. Nëse bë pyetje kot. Kam të gjitha, se nuk flas kot kur. E kam çu një spital privat në Manhattan, ku fillimisht e kam çu në Presbyterian, ik mos më çel live-in se nuk hyn askush për momentin. Fillimisht e kam çu në Presbyterian, kush jeton në Amerikë e din ku është Presbyterian. Edhe Presbyterian e majti edhe erdhi me rezultatin që vajza është totalisht e shëruar. Vajza nuk ka nevojë për transplant. Vajza është në rregull. Nuk di se E keni videon të profili jem të doktorit. E kam hedh para 10 minutash. Shko shikoj një videon e parë. E keni aty të doktorit. Kam ngel pa men. Ka njëna unë nuk zova, thash që që si është. Që nuk është duke vdek. Shkova në spital. Me ja dhanë këtë lajmin e mirë, gëzimin e mirë, zonjushës në fjalë, me gjithë motrën e vet. Kur hyna mrena në spital gjeta luft. U turrën të treja, jo po të shke ti qa bëjmë ne. Thash, unë kam i lajm mirë për ju. Kam lajm që vajza është e shërume, nuk ka smunje. Thash, tani duhet me i kthy lek popullit që ja keni marrë. Futu te GoFundi aty dhe shtype butonin ktheu lek njerëzve mrapa. Jo, tha, dile thuj, tha që i kemi vjedh ne, ç'punë ke ti. E kam të regjistrume të gjithë, do ta postoj. Ça jam duke fol tashi do ta ngjoni mrapa në storyn teme, fjalë për fjalë. E kam gjithë të regjistrume. Thash, jo, jo, thash, unë nuk rrej për ju, unë nuk mashtrohem për ju. Ju thash do t'i ktheni lek popullit shqiptar që keni mashtru, ose unë do t'ju denoncoj. Edhe ate do të baj sonde, që jam i zanun me do vendet mia, po unë sonde do shkoj edhe do t'ja baj këtë denoncim. Thash ju do ktheni lek mrapa ose unë si kam dalë aty me ftyrë teme duke bërtit për ju, duke dasht me ju ja, duke dasht me ju nimu me shpirt, unë me sot me mu nuk ja dilni. Të leviz pak për vendin se kam njerëz të varë të ashtu. Fal pak. Tashi, ky inskenim, po ju tregoj unë se ku ishte, që unë dojnë e s'dojnë njerëzit, apo ata që i morën qafë këto vajza të reja, unë do t'ja bëj denoncim, për mashtrim, ndaj meje, edhe për mashtrim ndaj tanë popullit shqiptar. Nuk kam bërë denoncim kurrë në jetën teme, kurrë. Po këtë radhë duhet me e bo. I kam dhanë ultimatum deri në orën 12 natë sonte të kthejnë lek mrapa, se ajo i ka lek GoFund edhe e ka në dorë me i kthy direkt, bëhet refund. Po s'e bani, do marr këtë rrugë ligjore, si tha tham, unë s'e kam bërë kurrë, s'kam marrë një herë rrugë ligjore për njeri në botë, është 42 vjet, po Kështu duhet me bo. Unë s'kam asi lidhje me atë GoFund, as nuk kam pas, as kam pas lidhje me asi GoFund as kuj në botë. Tanë që kam hy, kam hy me një mu, me shpirt, po e shof se edhe kjo gja nuk keka për mu, nuk ja vleka me hy me një mu asken, sepse Bën mirë del keq. Këta pasan kanë inskenime të bame që me kohë para se marrë të të unë parë, dhe me thani, pas kanë ba të gjitha këto inskenime me zotrin që ka tërhek lekt dje. Se po ju tregoj edhe këtë pjesë edhe shifeni vetë. Unë shkova i thash vajzave në spital që në qoftë se ju nuk i ktheni lek mrapa, do t'ju denoncoj. E kam, thash, të regjistrume dhe do ta nxjerr masi ta myll live-in, do ta hedh në storyn teme, shko shikojeni të gjithë. Këtë moment që unë i thash do t'ju denoncoj, po nuk i kthyt lek mrapa, Alex zotëria çohet edhe tërhek lek mrapa me vrap. Tashi ku është inskenimi? Gjejeni ju. Çka kanë desh me bo këto? Gjejeni ju. Që kanë desh ta me, me mba mu mu duk palaçoja i botës, I keni këtu me prova krejt. Më kanë ofru me myll gojën. Vjen keq se janë femra dhe nuk ju uroj të keqe. Vjen keq se mund të jenë rrejt e zhgënjy nga ai zotëria në fjalë, edhe nga ai plaku tjetër. Mund të jenë zhgënjy dhe kanë arrit këtë punë, por unë jau kam thanë mram edhe sot që unë. Nuk blehem as nuk shitem. Unë nuk blehem as nuk shitem. Janë munu me m'ble, janë munu me m'lanë, o po sa ke pagu për siguracionin, se i kam pagu 30.000 dolar prej xhepit tem, me ja ba shërbimet e saja, edhe më kanë thanë do t'i japim na veç mos fol, më thanë unë nuk dua si lek, qa kam ba, e kam ba me shpirt tem, se kam menu se e për me vërtet e smurë, edhe nuk kam pranu mu ble, kështu që kur s'kam pranu mu ble, ato janë çu, kanë marrë rrobat e tyre, valixhet edhe janë zhduk. E din ata ku kanë shku. Por, shteti do t'i gjej. Se unë nuk njek femna mrapa. Se, se kam për... S'kam si. Por, qoftë se ai GoFund nuk kthehet sonde mrapa, se janë të më dridhë dhe durë të fol, qoftë se ai GoFund nuk kthehet sonde mrapa, çdo edhe një dolar shi i funit, qoftë se ai GoFund nuk kthehet sonde mrapa, unë aq sa kam dorë me ba, do t'ja baj denoncimin ku t'jetë zyra më madhe më e Amerikës. Për mashtrim, për inskenim, smundjet, e kam me prova, e kam me discharge, e kam të gjitha me prova nga spitali në çdo letër, discharge diagnozën e asaj, a ka, a nuk ka, të gjitha, të gjitha, të gjitha, një për një, një për një, edhe ma shumë, sa janë pagu tek, si, qa, të gjithë historinë e zonjushes e kam në rekord. Po ashtu, edhe doktorin, kur kam marrë në telefon, Momentin që më ka marrë doktorin në telefon, kam qenë me Geralden, shoqen e pranverës, e kanë gjuhë ajo me veshtë e vetë, që edhe ajo është çu ka ikë sot prej shpijet, edhe ajo është çu ka ikë sot kur ka marrë vesh gjanat, ka ikë, ka marrë rrobat ajo para se me ikë këto, edhe ka ikë te shoqëria vet. Do me thanë, edhe shoqen e vet të ngusht e kanë prej në besë. Llogarite se qa bëhet këtë ditë, edhe a ka si me hy robi ma me, me ba mirë kuj. I ka prej në besë gjithë, të gjithë. Po jo tham këto se mu kur çohen këta cubat e këta kopilat si çohen e munohen me ul ftyrën El Parubit, jeni shumë kopilat vegjël, jeni shumë cubat vegjël, unë dal jo plas storive, unë nuk mshehem nëpër bira, nëpër mure si msheheni ju mër lapera, e keni ba inskenimin e bukur, keni desht me i vjell nga 300 e sa mi dollar se 180 i ke hell vetë ti mor laper, e kur e pave që po të del e drejta i more vrap mrapa, mor laperuca. Keni desht me m'ba mu, mu duk keq, po unë jam ujk i vjetër, maj prova, rekorde, gjithanej. Se jam nis me ba mirë dhe nuk më len zoti mu me, me dal keq te askush. Po ju lapera, ju mos keni ftyrë me dal mo në TikTok, se unë s'do dal mo anyway, unë mu, mu ma shpif, mu ma shpif. Kam hy me zemër me shpirt me nimu njerëz, se mu duk të gjatë bukur, po me sot. Po ju, ju hajduta, ti Semi Dubai, i hajdut, i degjenerum, si hell, pak lek tuja, me ba si dikushi, ja ki mësu edhe Aleksit njajtin gjest, hapni GoFundMe, me njerëz të skenum si këto, që mi qut mu në Amerikë. Hapni GoFundMe, hyni hellni ka 100.000 dollar se i merrni mrapa, o lapera. O lapera. Jo, kam gjetu në qabani ju. Qoheni të i ba fan publikut. Jo, se shifun halli 100, hall 200. Pse, se keni ba marveshje, o lapera. Keni ba marveshje me i da. Bashk. Nuk ju vjen turp, si vjen marre. Ja qof zotin fëmijë tuj në familje tuja. Ja qof zotin në familje të fëmijë tuj. Si ju vjen turp. Si ju vjen turp. Hajduta, hajduta internetit. Ai tjetri atje del thot më kanë arrestu. Të kanë arrestu ty, ku të kanë arrestu ty mër? Ku të kanë arrestu ty mër? Cub. Ku e do me rrejt ti mër? Cub. Ke dhe me rrejt ti mër, cub. E ke i skenu me Semin gjithë këtë pjesë, o cub. Ku i ke letrat mër, cub, si të kanë arrestu? Ku i ke mër, cub, letrat? Nxjerri letrat që të kanë deportu, o majmun. Që ti letrat, o majmun. Ti me gjithat plak shkardhat. Ju që po shfutni në sherr tanë Shqipërinë. Në këtë palaço si erdhi tash i këtu, se po e shoh që erdhi. Ti mor hajdut, ti mor hajdut. Ti që ban GoFundMe mor hajdut. E hedh 200.000, hedh 100.000 dolar të tuja të hajdut me emra të tjerëve. Ti o palaço. Ti bën vjedhje, o hajdut, ti je hajdut, karta, shti me gjithë Aleksin tën. Ju jeni hajdutat, keni vjedh gjithë Shqipërinë, o palaço. Jeni qu me mba kurth mu, me njeri të smur. Nuk ju ec me mu, o legen, o plak legen. O plak legen, nuk të ec me mu. As ty as ati cubit tjetër që e ke ble, demek që e ke ble, se ju jeni kështu ka ko. Jeni qu me vjell lekt ju o palaço, pse i mort mrapa lekt, ha, pat frikë se jo ka policia, ha, pat frikë kur i thash unë i thash do t'ju denoncoj, ha, pat frikë o legena, ha, hajdeni, hajdeni, se, këtu jena, këtu jena, ju t'ju vit turp, ty jer ma i pari ti plak, langareq, ti je plak, i qelbun, i një plak i nyt, Që rrin tu mshef nëpër mure nëpër makina dunjas ti zagar se s'ke bëth me dal me pi kaf vetëm as ai miu tjetër atje as ai pingjuku tjetër atje as njani nuk delni t'lirë jeni mi jeni cuba të flliqt Mort vesht nuk ju ka ec nuk ju ka ec nuk shitem unë. As nuk blehem, as nuk shitem. O lapera. Lapera, merrni, ku i keni ato vajzat? Merrni se kanë ik. Ka njana ka ik vrap prej spitalit, i ka zhgull ato serumat, ka dal ka ik aja. E ama ka ik vrap te shtëpia ka marr valixhe, janë zhduk. Gjejni, ku i keni? O Semi, o Alex, ku i keni? Ku i keni çu? Ha? Kujtoni se keni me ik ju me 300 e sa mi dollar të vjedhuna? Po jo më shok. Jo më shok. Keni ba gabim se keni ardhë në Amerikë. Ka shtet tu. Ka shtet tu. Ka shtet tu, o legena. He mor Semi, a je tu nigju? Ja bëne GoFundMe-it atij para 3 mujve, atij 200 e sa mi dollar. A, sa hollë ti? Ku është ai? A u shëru ai, burri në Kosovë? Ku është? Ku është më? Ha? Ku është më? Hollë 80.000 sa hollë, se gjithë emrat, njani prej burgët, jo ky, jo ai, jo ai, jo ky, ishin, kur është shtypshe GoFundMe-i, del dhe emri jot. Ku është? Ku ikën ato lek? Hmm? He palaçe jeni. Kam për t'ju degjeneru. Kam për t'ju degjeneru. Dëgjoni se nuk ka pas plan mu marrë me live e TikTokut, po ju do t'ju degjeneroj, nuk do t'ju la ftyrë me dal në rrugë. Ju nuk do t'ju la ftyrë me dal në rrugë. Me këtë tip inskenimi që më keni ba ju mu. E ju vjen turp, po merrni gratë e huja, tu ju fut gjelpana, tu i shpua ne e këtej, tu ju marrë biopsina, tu i marrë biopsia, të është e parë tu e shkatrru njerin, e del në fund, del shnosh si kokra mollës. A ju vjen turp, për? A ju vjen turp, për? Kujtu se po m'bleni mu? Kujtu se po ma myllni gojën o legena? He mo legena? Kujtu se po e mylli gojën për 100.000 dollar, për 200.000? He? Edhe herë ti, vllau i Pranverës dhe i Suadës, ti që merr telefon anej si miu, apo ai xhaxhaj atje në Lushnje, të rujt lopt, apo ai babaj atje në Lushnje, që merrni edhe boni këto inskenime. Merrni vajzën në telefon, merrni edhe grunë në telefon, me sekonda, edhe të kthejnë lekt, se unë s'do jau la venin kun sa t'jenë jetë, edhe po pa rrit me dalë prej Amerikët. Mort vesht, ti, vllau, ti, cubi që je në Londër, merri motra në telefon, edhe me sekonda me kthy lek mrapa. Me sekonda. Se nuk do ju la ven kurrë, edhe po arrit, edhe po ik nga Meksika në kam. Nuk do ju la venin kun. Ta dini. Nuk kam për t'ju mbrojt Aleksi që ju tha hajde ikni vrap nga aty. S'ka për t'ju mbrojt Semi me ato 100 mishet e Semi. Nuk do ju mbrojnë këto dy laperat. Nuk do ju mbrojnë këto dy laperat ju. Ktheni lekt mrapa. Me sekonda. E ju si më thoni mu, më bën, më kërkoni mu llogari, unë ju ju Mos më bani me qit për gojet, se unë po ju tregoj ku i keni lek. Mu më kanë mashtru. Jam mashtru. Kuptut? Jam mashtru, kam hy me ba mirë, kam gjetë keq. Kam hy me ba mirë, kam gjetë keq. Kam 7 ditë kam marrë për Gjermani, nuk kam pa fëmijët e mi ala. Tu u marrë me këto njerëz, në derë spitali, deri në 4 të natës, ditë natë. E di njerëzit këtu që janë nga New York me mu, ça kam heke, ku kam hyje, ku kam dalë. E din ajo Geralda shumë mirë, se ka kenë me mu kam mas kamet. Ka ikë edhe ajo sot ka ikë. Po ajo e din shumë mirë. Pas ftyrën, pas sedër, ajo del edhe tregon çdo gjë. Nuk kam fjalë. Nuk kam fjalë. Nuk kam fjalë. Unë po i bëj thirrje për herë të fundit këtyne tre, dy grave, tre grave që janë bashkë, që kanë ikë tashmë, e kanë ikë. Njana ka ikë prej spitalit, a çu, edhe e motra me me tamen kanë ikë nga shtëpia, kanë ardhë makinë e zezë, i ka marrë para shtëpi, kam kamera, do i nxjerr edhe kamerat kur kanë ikë, pa di gja askush. Se fati te shtëpia kemi kamera. Kanë ikë, janë zhduk, nuk e di çka kanë ba. S'janë zhduk se kanë ikë dikun tjetër se dojnë me i hangër ato lek. Por po ju bëj thirrje për herë të fundit, atyne tre grave, plus të vllaut, të atit si janë të kthejnë lekt një sekond e ma parë. Të gjithë shqiptarëve. Të gjithë shqiptarëve. Se mu do ma shohin sherrin. E di se jeni tu m'pa, e di shumë mirë, e dini dhe jo që nuk kam hy në live se ma keni bo një strategji aq të bukur, që zot na ruj. E sa e kapsha telefonin me dorë e u qatë e bërtitë, jo, s'du me më pa kush në, në TikTok. Bosha habi me veti, si s'do me pa kush këtë TikTok, kjo deri dje doli të qa. Kjo doli të qa me Aleksin. Aman nimoni se po vdes. Sa merrsha unë me hy, sa postosha i gja, ajo u, u hupte. Thosha, hajmo se noshta gjynah se ka ilaçe e gjana. E unë hiq, tu i majt tane për veti, tu i majt, jam mush, jam mush, jam plot, jam deri këtu, nuk di qa me thanë. Jam plot. Sa e hapsha live-in, merrte e motrës, o mos lutem, është ba pranvera, po vdes, është, është, është. A, bo me myll, shalene. Sa merrsha me fol, çfarë inskenimit, mërë vlla. Tolin mora prova që i mori Aleksi lek mrapa, desha me sa mora me fol për atë punë. Hoja po vdes, po vdes, është depresion, mos e bëj, o, do ikim, do ikim. Haj më thash se gjynah i zotit thash, më gjynah vaj lesh TikTokut të i la shnoshën në spital. A pas a ken plani B, Aleksi të fol në privat me ato, duke i mësu qa me ba.